Tani që konferenca e ambasadorëve Tirana Diplo 2024, aktiviteti zhvillohet për 3 ditë ku do të diskutohen edhe sfidat e diplomacisë shqiptare. I arrestuari për vrasjen në zonën e Unazës së Re, Darmend Keli, ka dhënë dëshminë e tij lidhur me ngjarjen. Ai ka rrëfyer se ka parë nga balkoni se 34-vjeçari po i ngacmonte partneren dhe ka dalë më një herë, saqaq policia bëri me dije edhe të shkuarën kriminale të viktimës, Amarildo Hoxhallare. Nga kjo e hënë, në Kosovë kanë nisur edhe vendosja e gjobave për patentat ilegale, sipas policisë fundjava shërbeu për të informuar qytetarët për të aplikuar për patentat ligjore. Pjesa më e madhe janë qytetarë serb. Izraeli dhe Hezbollah kanë kryer një val sulmesh në Libanin Jugor. Avionët izraelit shkatruan mira raketa hedhës të grupit armatosur, sipas ushtrisë izraelite. Hezbollah thotë se janë vrarë 3 luftëtarë të tij. Në Tiranë ka nisur edhe konferenca e ambasadorëve Tirana Diplo 2024. Në këtë takim janë mbledhur ambasadorët dhe konsulët e Shqipërisë në botë dhe pritet të diskutohen mbi sfidat e diplomacisë shqiptare. Aktualisht po mban fjalën kryeministri i vendit e Tirana. Është diçka që lidhet pikërisht me safash pak më lart, me rolin ton proaktiv dhe me një qasje të re këmbgulse nga ana jonë për të bërë më të mirë në funksion të interesave tona, duke arritur njëkohësisht të argumentojmë përputhjen mes tyre interesave dhe interesave të aleatëve dhe të partnerëve tanë, në këtë rast përkatësisht të Bashkimit Evropian. Plani i ri i rritjes, që është ky instrument, është tani në dorën tonë dhe së bashku me partnerët në Bruxelles, ne jemi në një proces sistemimi të gjithë hapave dhe të gjithë piketave që do duam të arrim për mes të rehapave, pikërisht për të rritur në ndërkohë masën e integrimit pa pritur që të bëhemi antarë të Bashkimit Evropian. Kjo është arsyeja se pa na kërkuar askush, ne kemi nisur një proces të ri për mes një synimi absolutisht ambicios për të lançuar një datë të re reformash, duke u organizuar në kuvendin e Shqipërisë me Komisionin e Posaçëm për mirëqeverisjen, sundimin e ligjit dhe antikorrupsionin. I solla këto dy shembuj, ka dhe tjerë, për të ilustruar faktin se tani më prej kohësh ne nuk jemi statik në pozicionimin dhe në qasjen ndaj marrëdhënieve tona ndërkombëtare, dhe rezultat i qëndrimit dhe i veprimit vazhdueshëm dinamik është edhe fakti deri përpara disa vitesh i pa imagjinueshëm i marrjes nga Shqipëria të një sërë përgjegjësish shumë të rëndësishme në arenën ndërkombëtare, duke nisur nga kryesimi i procesit Berlinit, ku arritëm disa rezultate domethënëse në funksion të planit të ri të rritjes, duke vazhduar me samitin e Bashkimit Evropian e Ballkanit Perëndimor, që për herë të parë u mbajt jashtë hapësirës Bashkimit Evropian në Tiranë,
dhe më tutje me hapjen e kolegjit të Europës në Tiranë, i cili tani më është një realitet i prekshëm dhe faktikisht viti i parë akademik i kolegjit është në fillimin e tij, pasi është bërë edhe seleksionimi i studentëve nga të gjitha vendet e Europës, u kishte një kërkesë shumë më të lartë se sa parashikimi. Më tutje pa harruar atë që Shqipëria bëri në Këshillin e Sigurimit të Kombeve të Bashkuara, dhe këtu e kam të rëndësishme të sjell një shembull për të treguar se sa i rëndësishëm është roli proaktiv i ambasadorëve. Shembullin e ambasadorit tonë në Kombet e Bashkuara, i cili tani më shërben si ambasador në Bruxelles për të lehtësuar të gjithë ndërveprimin e jashtëzakonshëm që kemi me Bruxellin, dhe fal edhe leadershipit të cilit Shqipëria u shehu shumë respekt, krijoi shumë besim dhe pa diskutim mori një prestigj që nuk e kishte pasur më parë. Dhe pikërisht ky respekt, ky besim, ky prestigj na bën sot që të jemi vendi që do të mikpres liderët e 44 shteteve europiane, nga Britania e Madhe deri në Ukrainë, apo nga Suedia dhe Norvegjia deri në Turqi. Vitin e ardhshëm në samitin e Komunitetit Politik Europian. Dhe po ashtu, ky respekt, ky besim, ky prestigj dhe roli i një tjetër ambasadori që e sjell këtu si një shembull, jo për ta veçuar nga tjerët, po për të rinovizuar se sa e rëndësishme është për ne, që jemi një vend i vogël, që të përfaqësohemi me volumin maksimal të ambicies, por edhe të aftësisë për të qenë respektueshëm. Gjë që na jep mundësinë të jemi mikpritës të samitit të NATO-s në vitin 2027. Gjëra këto që ju e dini më mirë se unë, sepse një pjesë e juaj ka një eksperiencë shumë të gjatë në detyrën që kryeni, asë nuk mund të imagjinoheshin deri disa vite më parë. Që Shqipëria të bëjë një pikë referimi dhe që Shqipërisë t'i besoheshin të tilla role. Dhe aq shumë ka ndryshuar në këtë aspekt raporti i botës me ne, sa që po bëhet natyrshëm edhe jo e lehtë për t'i numëruar të gjitha, sepse mund pa dashje të harroja që në ndërkohë kemi pasur edhe kryesimin e OSBE-s, ku fal një tjetër ambasadori që sot është ministri juaj i jashtëm dhe jo rastësisht është kërkuar nga një pjesë e madhe e vendeve të OSBE-s për të kandiduar për rolin e sekretarit të përgjithshëm të OSBE-s, ne kemi pasur një tjetër mundësi të shfrytëzuar, besoj unë, në mënyrë më të mirë, ku përsëri kemi ushqyer respekt, besim dhe kemi rritur prestigjin e vendit tonë. Duhet të them që pa
humbur në fjalë dhe në një retorik të rastit, janë tre pika të rëndësishme që na kanë ndihmuar të arrijmë deri këtu dhe që do të na ndihmojnë të shkojmë shumë më tutje. Spari është krijimi një vedije të re në përfaqësimin dhe në mbrojtjen e interesave tona kombëtare. Jo se më parë të tjerët apo shumë kush ndër ju që ka shërbyer në mënyrë krejtësisht profesionale dhe apolitike në fushën e marrëdhënieve tona ndërkombëtare, nuk ka qenë i vetëdijshëm për përfaqësimin dhe mbrojtjen e interesave kombëtare. Por jo rastisht e theksova një vedije e re. Mjafton të jesh i vetëdijshëm kur flet me vete apo kur flet për vete, por ka shumë më si të jesh i vetëdijshëm për këtë përfaqësim dhe për këto interesa kur flet me të tjerët. Dhe këtu vi tek pika tjetër, tek vullneti dhe angazhimi i plot për të rritur kujdesin për shqiptarët jashtë vendit. Ka shumë për të bërë në këtë drejtim, por shumë gjëra kanë ndryshuar në aspektin e marrëdhënieve të shqiptarëve jashtë vendit me ambasadat dhe konsulatat tona dhe në tërësi me shërbimet konsulore, si dhe për forcimin aliancave strategjike dhe misive tradicionale. Aliancat tona strategjike janë të qarta si drita e diellit, misit tona tradicionale janë po ashtu të njohura, dhe së treti, ne jemi profilizuar dhe do vazhdojmë të forcojmë profilin e partnerve të padyshimt dhe miqve të palëkundur. Dhe natyrisht, duke qenë këtu në këtë pjesë të Evropës që ka një trashëgimi jo të lehtë lëmshit të marrëdhënieve, të historive, të interesave, nuk është gjithmonë e lehtë, pasi fjala vjen, ne jemi miq tradicional të Turqisë dhe të Greqisë, sa për të sjellë një shembull. Dhe për ne, këto janë dy miqësi shumë të rëndësishme. Por në të njëjtën kohë, për ne, është e shkruar e zeza mbi të bardhë qysh në kryetherës në programin tonë qeverisës dhe është bërë pjesë e rendit ditës politikës sonë tjashme, qoftë Turqia, qoftë Greqia, së bashku me Italinë, janë partnerët tanë strategjikë. Ne jemi një vend i vogël dhe vedia e përmasës është shumë e rëndësishme për të ruajtur modestinë, por njëkohësisht edhe për të kuptuar në vazhdimësi domosdoshmërinë jetike që ne duhet të rritemi e duhet të fuqizohemi si shtet, por edhe si kom. E për këtë është po kaq e rëndësishme që ne të ruhemi nga humbja e sensit të përmasës sonë, që në të shkuarën ka quar në eksese të padëshirushme të grandomanive të shoqëruara me daullet e nacionalizmit folklorik, dhe i ka kushtuar pastaj Shqipërisë në marrëdhëniet e veta ndërkombëtare, por nga anë tjetër të ruhemi dhe nga kompleksi inferioritetit për shkak të kësaj përmase, pasi s'kemi asnjë arsye
as për të parën dhe as për të dytën. Por qoftë e para, qoftë e dyta kanë qenë dy ngjyra që në mënyrë të vazhdueshme e kanë përcaktuar dhe e kanë dëmtuar pozicionin tonë ndërkombëtar dhe politikën tonë të jashtme. E për të arritur e për të fuqizuar e për të vazhduar të ushqejm respekt, të ushqejm besim dhe të rrisim prestigjin tonë, ne duhet të flasim me qartësi dhe me respekt, me aleatët dhe me miqtë tanë, por të pretendojmë të njëjtën qartësi dhe të njëjtin respekt nga aleatët dhe nga miqtë tanë. Kjo është. Ilir Meta ngulli këmbë në kërkesën për ngritjen e një komisioni hetimor parlamentar në lidhje me çështjen e mbetjeve toksike që mendohet se janë transportuar nga një kompani private me kontejner përmes portit Durrësit në drejtim të vendeve të tjera. Për këtë situatë, Meta bëri përgjigjes kryeministit Rama, për cilin thotë se ka kapur dhe komandon të gjitha institucionet e vendit. Ska shisht pavarur, spak pavarur dje që ska, e s'mund të ketë me Edi Rama. Nuk ka polici të pavarur, kjo dietë botërisht, nuk ka asnjë agjenci shtetërore të pavarur. Të thuash pasaj që ka doganat pavarur, apo institucionet të tjera, apo porti të jetë një institucion serios me integritet lartë, dietë i vetëm sukses i porti Durrësit është rritur 60 herë importi i bananeve. Apo, kjo është nga Kolumbia, po kjo është suksesi më i madh. Kështu që edhe këto importe, eksportet e mbetje toksike, pa dyshim që janë në nivellet të më të larta. Ky është një skandal që, si që kam thënë, ne kërkojmë hetim parlamentar dhe të kërkojmë deputetëve tan për të bashkuar me deputetët e gjithë opozitës për të bërë një hetim thellë dhe për të bashkëpunuar me institucionet prestigjioze ndërkombëtare që kanë dhënë alarmin për këtë krim të jashtëzakonshëm që dëmton shumë rënd imazhin e Shqipërisë në botë, një, dhe dyta, që dëmton shumë rënd edhe imazhin e Shqipërisë si një destinacion turistik i besueshëm. Pas krimit të rënd në Astir, ku mbeti i vrar Amarildo Oxhallari, policia bëri me dije edhe të shkuarën kriminalit të 34 vjeçarit. Në vitin 2015 së bashku me kushërinë e tij, Oxhallari dyshohet se pagoi për atentatin ndaj pajtim serianit, ndërsa në 2018-ën financuan ish efektivin grek që vrau Devi Kasmin. Një ngjarje e rëndë ndodhi pas ditën e së shtunës në zonën e Astirit në Tiranë, ku 25 vjeçari Darmend Keli vrau me thik 34 vjeçarin Amarildo Hoxhallari. Ngjarja u shënua rreth orës 18:45, ku sipas dëshmitarve Hoxhallari ngacmoi të dashurën e 25 vjeçarit. I riu u dërgua në spitalin e traumës, por në orën 20 u mësua se ai kishte ndëruar jetë për shkak të plagëve të rënda. Sipas policisë, Hoxhallari u godit 4 herë me thik, 2 në gjoks dhe 2 në këmbë. Policia bëri me dije se autori Darmend Keli e ka parë kur 34 vjeçari i ka ngacmuar partneren dhe e ka goditur me njëherë Hoxhallarin. Amarildo Hoxhallari është një emër i njohur në skedarët e policisë. Në vitin 2015 ai u arrestua së bashku me kushëririn e tij Aurel Hoxhallari, pasi u akuzuan se ishin porositës dhe financues në atentatin e ndodhur më 5 janar të vitit 2015 në rrugën e Kavajës në Tiranë, ku mbeti i plagosur pajtim seriani, miku i Emiliano Shullazit dhe një efektiv policie. Nga të shtënat e armës së efektivit, Roland Meta mbeti i vrar atentatori Artur Baze, që si pas policisë ishte paguar nga kushërin të Hoxhallari. Ndërkohë në vitin 2018, Aurel Hoxhallari pagoi ish efektivin grek Heftimio Heftimios për të vrar Devi Kasmin. Kushuriri i 34 vjeçarit Aurel Hoxhallari u dënua me burgim të përjetshëm, ndërsa gjykata e posaçme i konfiskoi pasurinë. Aty CNN publikon videon që efektivi Goxhara bëri pasi plagosi rënd Lorenz Kostën, në pamje duket inxhinieri i erës i cili tenton të përdor telefonin, ndërsa Goxhara i cili thot se kështu e përsojnë ata që hynë mes familjeve.
Pasmasës së sigurisë arrest me burg për akuzat e vrasjes me paramendim të mbetur në tentativë dhe armbajtje pa leje, a dy publikon videon që efektivi Goxhara bëri pasi që qelloi ndaj Lorenz Kostës. 46 vjeçari filmoi inxhinierin e entit rregullator të energjisë, ndërsa në video duket Kosta i cili tenton të përdorë telefonin e tij celular. Goxhara e godet sërish teksa i thotë se kështu e pësojnë ata që hyn mes familjeve. Kështu e pësojnë gjithë ata që hyn njerëzve në hak. Kështu e pësojnë gjithë ata që hyn njerëzve në familje. Ditë më bashkë mua nusën pen 4 vjetë, ja është legë. Sa ato ti djesën e familjes time, oho. Për ngjarjen e rënë të 19 gushtit te komuna e Parisit në Tiranë, vetë efektivi i drejtorisë së kufirit u vetë dorëzua pas 48 orësh në polici. Pas marrjes së dëshmisë, shkaki i plagosjes u bë tradhtia e bashkëshortes së Erion Goxharës. Ajo kishte pranuar se kishte pasur marrëdhënie intime me Kostën në të cilin punonte në të njëjtin vend, ndërsa diçka e tillë shtyu 45 vjeçarin Goxhara të kryejë aktin e rënd. Një zjarri madh u përhap ditën e djeshme pikërisht në fshatin Valaret Gjirokastër. Situata u paraqitej shumë kritike pasi zjarri rrezikonte të përhapej edhe në disa fshatra, më saktësisht 4 fshatra përreth kësaj zone. Për të mësuar më shumë detaje do të lidhemi me gazetarin e A2 CNN nga Gjirokastra, Rigels Malile. Rigels, përshëndesit, si paraqitet situata në zonën e Valares, a kanë mundur pra zjarfikset ta shuajnë apo ta bënë kontroll të zjarrit? Përshëndetje Andi, në fakt situata tashmë është totalisht e qetë, është nën kontroll, edhe pse ka disa trungje që janë vazhdojnë të digjen apo të jenë rrezik potencial për riaktivizimin e zjarrit. Forcat e ushtrisë janë ende në terren për të bërë të mundur shuarin edhe të këtyre pjesëve që paraqesin rrezik. Situata ka qenë me të vërtetë alarmante, zjarri ka marrë për masa të mëdha, i ndihmuar edhe nga era e fortë në zonën e fshatit Valare, duke rrezikuar fshatrat Topullaraj, Arshilengo, Asimzenel dhe një pjesë të fshatit Doksat. Për fatin të mirë, situata është vënë në kontroll falë ndërhyrjes së forcave zjarfikse, jo vetëm të stacionit të Gjirokastrës, por në ndihmë të tyre kanë ardhur edhe forcat zjarfikse të Libohovës, të Dropullit, si dhe forcat e ushtrisë, të cilat kanë bërë të mundur izolimin e perimetrit të zjarrit në mënyrë që ai të mos përhapej, më duke rrezikuar stanet e bagtive që janë të shumta në këtë zonë, por edhe antenat transmetuese të televizionave dhe të kompanive celulare, të cilat kanë qenë brenda perimetrit të zjarrit. Fatmirësisht nuk ka patur dëme të konsiderueshme përveç djegjes së një sipërfaqe shumë të madhe me kullota. Aktualisht policia është duke hetuar sepse mendohet që kemi të bëjmë me një zjarrvënie të qëllimshme nga barinjtë e zonës për rinovimin e kullotave të tyre, por më pas zjarri ka dalë jashtë kontrollit, duke u kthyer në një rrezik potencial edhe për banesat e këtyre fshatrave që unë sapo përmenda. Aktualisht situata mbetet nën kontroll, por temperatura e lartë dhe era që është duke fryrë tashmë në Gjirokastër rrezikon riaktivizimin e vatrave të zjarrit dhe për këtë arsye e theksoj që 50 forca të armatosura të ushtrisë pra janë në teren ende, kanë që gjatë gjithë natës së djeshme janë ende në teren për të patur nën kontrol të gjitha vatrat në të cilat mund të reaktivizohet zjarri. Rigel Smanile, të falenderoj për raportimin. Organizimi i Kosovës për lojrat olimpike mes zetare Prishtin 2030 nuk ka nisur ende, edhe pse bëhet një vit nga firmosja marrëveshjes. Krahas saj është krijuar një tjetër përplasje mes komunës së Prishtinës si organizatore dhe qeverisë së Kosovës si financuese e këtij aktiviteti. 8 shtatori e vitit të kaluar u konsiderua si datë shumë e rëndësishme për sportin, pasi në Greqi Kosova fitoi të drejtën e organizimit të lojrave mes zetare Prishtina 2030. Por tashmë, kur po bëhet gati një vit nga kjo marrëveshje, në Kosovë nuk është bërë asnjë hap për të përmbushur marrëveshjen e nënshkruar. Madje, nuk është formuar as komiteti organizativ që do të merrej me punën operacionale në terren. Për më tepër, tashmë ka edhe një përplasje ndërmjet komunës së Prishtinës si mikpritëse këtyre lojrave dhe qeverisë së Kosovës si garantuese financiare e tyre.
Pra kjo është për fatkesh na e kanë humbë 10-11 muaj, po shpresoj që e kanë marrë përgjigjen nga ICMG negative. Ata ju kanë thonë që duhet punojnë normal me qytetin edhe me komitetin olimpik, sepse do të jetë Prishtina 2030, sa sikur që është Parisi sot, sikur se që ka qenë Londra, pra janë qytetet ato të cilat organizojnë lojrat mezetare apo olimpike tjera tjera, jo shtetet. Edhe nuk është spektri politik, po ai sportiv që duhet të merret me të dhe t'i organizoj. Pra në këtë rast edhe kryeqyteti si Niko Qirë, së bashku me Komitetin Olimpik, edhe në bazë të kontratës të cilën ne e kemi nënshkruar vitin e kaluar me 8 shtator të vitit 2023, ku Niko Qirë është Prishtina, së bashku me Komitetin Olimpik. Nga ana tjetër, antari i bordit të Komitetit Olimpik të Kosovës, Arben Fetahu, ka bërë thirrje që secili autoritet përkatës t'i kryejë detyrat që i ka si përgjegjësi për këtë ngjarje madhore, duke shtuar se shpreson që këto ngjecje të mos e rrezikojnë organizimin e këtyre lojrave në Prishtinë. Një gjë që është tjetër rëndësishme është që ne jemi shumë ekspeditiv dhe jemi shumë të shpejt në krijimin e të gjitha organizmave të cilat kërkohen me këto dokumente të cilat i kemi nënshkruar dhe për të cilat jemi zotuar si mas pari si Komitet Olimpik dhe mas dyti si shtet, pa marrë parasysh cilin nivel e ka bërë këtë zotim, nëse kemi të bëjmë me përfaqësim në nivel të qeverisë apo të kryeqytetit apo të Komitetit Olimpik, unë besoj që të gjitha palët janë përgjegjëse për të vepruar sa më shpejt që të jetë mundur. Sipas Kosova Press, Ministria e Sportit për këtë çështje nuk i është përgjigjur interesimit të saj. Partitë politike në Kosovë do duhet të finalizojnë koalicionet për zgjedhjet e 9 shkurtit deri më 30 gusht, sipas njoftimit të KQZ-s, koalicioni mund të ndërtohet nga së paku dy parti politike dhe partia politike nuk mund të rrihet nga koalicioni pasi të jetë certifikuar derisa rezultatet e zgjedhjeve të certifikohen. Gjithashtu partia politike që është antare e koalicionit nuk mund të marrë pjesë si antare në një koalicion tjetër apo si parti politike e veçantë në të njëjtat zgjedhje. Deri më 30 gusht 2024 është afati edhe për partitë politike që ta njoftojnë KQZ-n se nuk duan të certifikohen për pjesëmarrje në zgjedhje. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti sa kaq u ka bërë thirrje shqiptarëve të Kosovës në diasporë që të regjistrohen për të marrë pjesë në zgjedhjet e 9 shkurtit, edhe ata kanë afat deri në 31 gusht. Regjistrimi është i shpejtë dhe i lehtë, por me ndikim të madh. Të dhëna tuaja do të ndihmojnë në krijimin e politikave që mbështesin mërgatën, përmirsojnë shërbimet, si dhe forcojnë lidhjet kulturore dhe arsimore me adheun, thuhet në mesazhin e Kurtit. Shqiptarët e Kosovës, jashtë vendit, kanë afat regjistrohen online përmes platformës e diaspora deri më 31 gusht. Izraeli dhe Hezbollah kanë kryer një val sulmesh në Libanin Jugor. Avionet izraelitë shkatruan mira raketa hedhës të grupit armatosur të dielën në mëngjes, sipas ushtrisë izraelite. Hezbollah tha se 3 luftëtarë ishin vrarë. Saka Sheba thotë se përpiqet të shmang për shkallëzimin e mëtejshëm mes frikës së një lufte gjithëpërfshirëse. Ushtria izraelite nisi ato që i quajti sulme parandaluese kundër objektivave të Hezbollahut në Liban, pasi identifikoi se grupi militant po përgatitej të lëshonte raketa në drejtim të territorit izraelit. Më njëherë pas fillimit të këtij operacioni ushtarak, Hezbollahu tha se nisi sulme ndaj Izraelit si hakmarrje për vrasjen e një komandanti të lartë ushtarak muajin e kaluar. Grupi i mbështetur nga Irani pretendoi se faza e parë e përgjigjes së tij ndaj Izraelit ka përfunduar me sukses të plot. Rreth 200 raketa u lëshuan nga Libani drejt Izraelit, tha ushtria e vendit. Hezbollahu tha se kjo fazë u përqendrua në shënjestrimin e vendeve ushtarake izraelita që do ta pengonin atë nga një breshërie dytë sulmesh me dron që synon një objektiv të dëshiruar thellë brenda identitetit, pa specifikuar se cili është ai objektiv. Kryeministri izraelit Benjamin Netanyahu ka folur në fillim të një takimi urgjent të kabinetit të sigurisë kombëtare në Tel Aviv. Ai tha se ushtria izraelita kishte vepruar në mënyrë proaktive për të larguar kërcënimin pasi i zbuloi përgatitjet e Hezbollahut për të sulmuar Izraelin. Netanyahu shprehu vendosmërinë për të mbrojtur vendin e tij, siç u shpreh, për t'i kthyer banorët e veriut të sigurt në shtëpinë e tyre. Kushdo që na lëndon, ne i lëndojmë, tha ai. Ndërsa zëdhënësi i ushtrisë izraelite Daniel Hagari tha se shumica e sulmeve kundër Hezbollahut janë aktualisht në Libanin Jugor, por shtoi se Izraeli do të sulmojë kudo në Liban
ku ekziston një kërcënim për shtetin e Izraelit. Gjasat për një përshkallëzim midis dy palëve ishin në rritur që kur një sulm në raketa në Golanin e mbushtuar nga Izraeli muajin e kaluar vrau 12 persona, shumica fëmijë, dhe ushtria izraelite vrau një komandant të lartë të Hezbollahut në Beirut si përgjigje. Frika është të rritur për një përshkallëzim të madh potencial të luftimeve në lindjen e mesme, që mund të çojë rajonin në konflikt të gjithanshëm. Mbi 11 rajonet e Ukrainës janë zgjuar me shpërthimeve dhe alarmeve ajrore këtë të hënë. Rusia zhvilloi një tjetër sulm masiv, duke goditur edhe Kievin. Ukraina konfirmon një tjetër avancim në rajonin rus të Kurskut. Ukrainasit janë zgjuar herët këtë të hënë. Sirenat e alarmit dhe shpërthimet rikthyen frikën në shumë rajone, pasi ushtria ruse zhvilloi një tjetër sulm masiv. Të paktën 3 viktima dhe disa të plagosur janë raportuar. Në Shënjestër përfunduan 11 rajone, përfshirë kryeqytetin Kiev. Të paktën 7 shpërthime të ndryshme janë dëgjuar në kryeqendrën ukrainase. Kjo ka bërë që në disa zona të Kievit të ketë errësirë totale. Raketat dhe dronët e Rusis arritën deri në Lvivin perëndimor në kufi me Polonin, ku në Shënjestër përfunduan disa impiante të energjisë elektrike. Mbrojtja Ukrainas është angazhuar në rrëzimin e 10 dronëve dhe raketave të ushtrisë së Putinit, sipas asaj që njoftohet nga vetë trupat e Zelenskit. Gjithashtu edhe Moskva konfirmon rrëzimin e 10 dronëve të lëshuara nga Ukraina në territorin e Rusisë. Në Shënjestër ishin Kursk, Belgorod dhe Bryansk. Kjo vjen në një kohë kur presidenti Ukrainas Volodymyr Zelenski konfirmon se ushtarët e tij po marrin fitore të vogla në tokën e Putinit. Ai theksoi se trupat ukrainase po avancojnë në rajonin Kursk, ku kanë kaluar mbi 2 javë nga inkursioni i nisur në mënyrë befasuese. Sapo kanë folur me komandantin Oleksandr Sirski, dhe kemi një avantazh në rajonin Kursk, nga 1 deri në 3 kilometra. Kemi marrë dhe 2 vendbanime nën kontroll, u shpreh Zelenski në fjalimin e përditshëm. Ai shton se ka një përpjekje aktive për të marrë në kontroll edhe një tjetër vendbanim në territorin e Rusisë. Mediat franceze raportojnë se u arrestuar në një aeroport Parisi themeluesi i aplikacionit Telegram. Pavel Durov mësohet se është vënë në pranga pas një urdhër arresti të policisë franceze lidhur me një hetim për këtë aplikacion. Në reagimin e saj vetë kompania thotë se Durov nuk ka asgjë për të fshehur dhe nuk është përgjegjës për abuzimet në platformë. Pavel Durov, miliarderi i themelues i aplikacionit të mesazheve Telegram, u arrestua në aeroportin Bourget, jashtë Parisit, të shtunën në mbrëmje. Kështu thanë mediat franceze, duke cituar burime të pa identifikuara. Durov po udhëtonte në avionin e tij privat, sipas televizionit TF1 në faqen e saj të internetit, duke shtuar se ishte shënjestruar nga një urdhër arresti në Francë, si pjesë e një hetimi paraprak të policisë. Mediat franceze thanë se hetimi ishte përqendruar në mungesën e moderatorëve në Telegram dhe se policia konsideroi se kjo situatë lejoi që aktiviteti kriminal të vazhdonte pa u penguar në aplikacionin e mesazheve. TF1 tha se Durov kishte udhëtuar nga Azerbajxhani dhe u arrestuar rreth orës 20 të së shtunës. Telegram, me qendër në Dubai, u themelua nga Durov me origjinë ruse, i cili u largua nga Rusia në 2014. Pasi refuzoi të përmbushte kërkesat për mbylljen e komuniteteve opozitare në platformën e tij të mediave sociale VK, të cilën ai e shiti. Durov, i cili vlerësohet nga Forbes të ketë një pasuri prej 15.5 miliard dollarësh, tha se disa qeveri kishin kërkuar t'i bënin presion, por aplikacioni, i cili tani ka 900 milion përdorues aktiv, duhet të mbetet një platformë neutrale dhe jo një lojtar në gjeopolitik. Telegrami është veçanërisht i popularizuar në Rusi, Ukrainë dhe Shtetet e Bashkimit Sovjetik. Aplikacioni u ndalua në Rusi në vitin 2018 pas një refuzimi të mëparshëm nga Durov për të dorëzuar të dhënat e përdoruesit, por ndalimi u anullua në vitin 2021. Telegrami renditet si një nga platformat kryesore të mediave sociale pas Facebook, YouTube, WhatsApp, Instagram, TikTok dhe WeChat. Papa Francesku e ka dënuar vendimin e Kievit për të ndaluar organizatave fetare të lidhura me kishën ortodokse ruse. I tha për para njërzve në sheshin e Shëmpjetrit se nuk mund të bësh kesh duke u lutur. Nëse dikush i bën diçka kesh popullit vet, ai është fajtor, vjoj ai. Duke nënshkruar legislacionin më 24 gusht, Zelenskin nënvizoi atë që e quajti pavarësi shpirtërore
të popullit Ukrainas, duke thënë se kisha ortodoksia Ukrainës, sot po ndërmer hapa dreqërimin nga djajt e Moskës. Kjo është e fundit e cila është e lidur me Kievin, e fitoi pavarësin nga patriarkana e Moskës prej patriarkanës ekumenike e Konstantinopolis në vitin 2019. Kisha ortodoksia Ukrainas, e lidur me Rusin, deklaroi se i prishi marrëdhëniet me patriarkanën e Moskës në 2023 për shkak të nisjes së pushtimit të Ukrainës nga Rusia në shkurt 2022. Megjithatë, autoritetet ukrainase akuzuan atë se kishte ruajtur lidhjet me Moskën. Patriarku Kirill, udhëheqës i Kishës Ortodokse në Rusi, është mbështetës i zëshëm i presidentit Rusisë Vladimir Putin dhe i luftës kundër Ukrainës. Rreth 180 turistë nga disa vende të botës janë bërë pjesë e turit nga Londra në Tiranë. Sfida është udhëtosh 1200 milje vetëm me transport publik dhe pjesëmarrësit patën afat një javë për të mbritur në kryeqytetin shqiptar. Ata që mbritën më shpejt patën edhe çmime. Nga Londra në Tiranë me transport publik. Kjo është sfida me të cilën u përballën 180 pjesëmarrësit në të gjithë kontinentin në garën vjetore në të gjithë Evropën. Konkursi Trans-Evropian nisi në Londër në 17 kusht. Udhëtimi me autobus, tren dhe trageti ishte i lejuar, por fluturimi dhe autostop, jo. Garuesit nga 16 vendet të ndryshëm patën një javë për të arritur në Tiranë, një distancë drejt për drejt për 1200 miljesh nga Londra. Në nisje të pjesëmarrjes, secili mori një paket garash me detajet të disa pikave të kontrollit gjatë rrugës. Moshat e pjesëmarrësve varionin nga 13 deri në 71 vjeç, ku moshat në 18 vjeç do të udhëtonin me një të rritur. Pesë më të shpejtët fituan çmimet në para. Një çmim tjetër ishte për pjesëmarrësin që viziton më shumë vende. Luksemburgu është një rrugë i njohur për kategorinë e fundit dhe ka gjithashtu transport publik falas. Distanca direkte në vitin 2024 ishte më e shkurtër, por udhëtimi më i komplikuar se sa arritja në Istanbul vitin e shkuar, duke kërkuar ose një traget Adriatikut nga Italia ose një udhëtim të gjatë përmes Slovenisë, Kroacisë dhe Malit të Zi. Klasika e futbollit shqiptar Vllaznia Tirana kishte gjithçka brenda, por vetëm një fitues jo, pasi 90 minuta u mbyllën në rezultatin 2-2. Ndeshja ishte shumë e luftuar në Loro Boriçi me dy ekipet që e kërkonin me ngulën fitoren. Të parët që kaluan avantazh ishin Bardeblut me Zharmuni, ndërsa Kuqebllutu përgjigjen në të dytën me Balaj, që riktheu Baraspeshën me penallti. Kryeqytetasit reaguan me Ismaili që riktheu avantazhin, por vetëm pas 2 minutash Balaj i prishi festën duke shënuar një super gol. Kaq mjaftoi që të dy ekipet të mbyllnin sfidën në paqe dhe të merrnin vetëm një pikë në Loro Boriçi. Në sfidën tjetër Partizani arriti të fitojë vetëm në fund përballë Skënderbeut. Heroi i sfidës ishte Adnan Mehmeti, që në minutën e 93 shënoi dhe mbylli takimin me shifra 2-1. Kështu Partizani merr 3 pikë të harta dhe fitoren e parë për këtë sezon. E nisëm shumë keq, disa momente që ndodhen akoma nuk jam duke i kuptuar. Dështoj mënyra taktike si donim të ndërtonim lojen dhe më pas gjërat filluan të ngatërrohen. Patëm fat në fillim pas disa mundësive të Tiranës. Kur filluam të bënim futbol më të mirë, atëherë pësuam golin. Bëm disa ndryshime, futëm krymin në vend të Gurishtës, e merituam golin që shënuam. Patëm më shumë avantazh në opinionin tim, në momentin jo të duhur pësuam golin e dytë. Me besimin dhe moralin që kemi, arritëm të kthehemi në loj pas dy disavantazheve. Tirana është ekipi madh, në fund një barazim është një rezultat i mirë. Që të ndryshosh pothuajse gjithë skuadrën është e vështirë, kjo më bën që jam optimist sepse në dy javët e para të kampionatit gati 6-7 lojtar luajnë për herë të parë në Superligë dhe kjo nuk është e thjeshtë, por optimist jam sepse kemi luajtur dy ndeshje sikur kemi shumë kohë bashkë. Jam shumë i kënaqur me djemt. E thash, në futboll ka gabime, futbolli është një lojë gabimesh. Disa nga djemt gabuan në momente të veçanta, por këto janë gjërat të futbollit që mund të ndodhin. Pas ndeshjes Vllaznia Tirana në stadiumin Loro Boriçi, pesë tifoz janë shoqëruar në komisariatin e Shkodrës. Mësohet se pesë shtetasit e ndaluar janë tifozë të Tiranës dhe pas golit të dytë të Bardebluve ata kanë hedhur në fushë lëndë piroteknike.
Në momentin që shërbimet e policisë do të shoqëronin personat e dyshuar, ata kanë kundërshtuar me dhunë nga disa tifozë. Grupi hetimor vion punën për sqarimin e plot të ngjarjes. Shikues të nderuar, ishte gjithçka për Radio Sot. Ju kujtoj për zhvillimet më të fundit, na ndiqni në faqen tonë zyrtare radiosien.com. Bashkimi përfunduar këtu, dhe pafshim.